Një iri shqiptar është që luar mbrë me armë zjarë në provincën e Sienës në Itali. 22 vjeqari ka ndëruar jetë me njerë në vendëgjarje. Policia italiane ka arrestuar autorin e krimit një 34 vjeqari italian dhe ka konfirmuar se sulmi ishte i qëllim shumë. se njare e rëndë është e lidhur me lari hesapesh për trafik droge, por nuk ka ende informacion zyrtar nga autoritetet.